Viti i ri 2021 nis me festën e fishekzjarreve pavarësisht situatës së pandemisë. Ndërkohë rrugët e qytetit të Shkodrës ishin të boshatisura si shagimasat ndërmarrë nga qeveria, gjithsesi policia ishte në terren. Ky vit i ri e gjen Shqipërinë por dhe gjithë botën në kushta pak normale si shok i pandemisë COVID-19.